Faleminderit, e nderuar drejtuese e seancës! E nderuar ministre e Punëve të Përjashtme, se duke qenë se punët e përmbrendshme janë qarë me lot, dhe po bëjmë këtë reformën e thellë në punët e përjashtme. Aq bukur ligjërove, po bashkë me ty edhe shumë deputetë tjerë të Partisë Socialiste këtu, sa do të me një frazë të të madhit Kadri Roshi thoshte sa nuk të gëzohesha dot. Aq shumë u mallëngjeva nga gjithçka, sa realisht kur të ndoqa me kaq vëmendje, kur fole për Nolin, sa Cervantesi dhe Don Kishoti i Mançes m'u duk me vërtet figurë letrare. Ai është te kthesa Lushnje, midis Çermës dhe Lushnjës, por m'u duk realisht dhe thashë Noli, se po vija në dyshim nëse Noli tani ka qenë shkrimtar amerikan apo shqiptar. Kaq shumë hyri fjalimi, a, nga Lushnja, po, e kuptoj. Tani ju thoni Europa, shumë mirë, meqë hyni në Europë, dhe kjo Europa juaj, ju jeni, vazhdoni gjithmonë, unë pyetjen shokut Ulsi thashë, ore, kush, ku bazohet ky ligj? Sepse do bënte kaq ndryshime drastike kishin këta dhe thoshin që do ndryshonin të vetin 2015-ës në reformë kaq e kishte ecur përpara Europa dhe bota, dhe ne kishim ngel mrapa. Ulsiu tha 2015-ën ne ishim me brekë grisa se vim nga opozita. Tani si jemi zbukuruar dhe parfumosur, duhet ligj i ri. A, ta bëjmë ligjin e ri. Me kostum fringo, fringo të ri kostumi me reforma. Dhe kur dëgjova këtu, dhe kur dëgjova ministrin që më fliste për akademinë, për akademinë e re që do fusi, do implementojë ky ligji, se vetëm për ligjin s'u fol këtu ça për man, për akademinë m'u kujtua Akademia e Barinjve të Krifcës, dhe në komision. U regjistrova atje unë si kiu fiu i shkretë, hyra në klasë parë, ngele. Ngele se i bllokoi fondet IPARD-i. Ata ne thanë, Europa tha, i keni vjedhur, ngelët në klasë, s'ka lek as për bilbila, nuk ngelën nga Europa, as për bilbila, jo, më pastaj për të blerë krraba, për të blerë dele, këto, jo, jo, e xhubleta, s'kishte fare këtu. Pra Europa na nxori karton të kuq. Tani meqë Lushnja kishte hyrë në Europë, se tha Ulsiu radhën e kaluar, dhe meqë Toni, shoku Toni tha euroskeptik mua, tani a mund të regjistrohem dhe unë te kjo akademia që të hyj dhe unë në Europë bashkë me lushnjarët e tjerë, se pastaj më ngeli shkallë mbrapa? E nderuar ministre e Punëve të Përjashtme, ju shkuat në Vjenë në koncertin e madh të harqeve dhe unë u mallëngjeva që pashë. Por kur erdhe këtu i re prapë fyllit me brimë. Pra të vesh në Vjenë, dëgjosh simfoninë e harqes, opera, balet, të vish këtu t'i biesh fyllit me vrimë reformat, vetëm këtu ndodh kjo. Vetëm në Shqipëri dëgjon atë bërë. Tani po të them, po t'i marr reformat, se fillove nga reforma në drejtësi. Tani më thoni se kush është jurist, kush është gjyqtar, prokuror, e tjerë me radhë, nëse një gjyq mbaron sot për 16 vite me reformën e re, apo mbaronte më parë me 4 apo 5 vite. Tani është emancipim ta mbarosh një gjyq me 16 vite? Pa 16 ditë, si tha i KLP-së. A, e kishim ulur backlog-un vitin e fundit. Pra, është mos marrësh drejtësi sot, ne mburremi me SPAK-un. Po, ylli polar i shndritshëm, bravo! Po pse e pengoni SPAK-un me arrestu? Zëvendëskryeministre? Pikë pyetje. Pse më rregullorja thoni, ligji, reforma në shëndetësi. Ah! Spitali i Lushnjës. Mbas 8 muajsh, mbas 8 muajsh që ishte hequr komplet godina, se do rikosë se i kishte tenderuar, ajo as themele ka, se i ka themelet e 67-ës, por ndërtuar është ndërtuar 2005-ën, se i kanë shtuar ca mrroklla, dhe ngeli 8 muaj, pse? Po e leje ndërtimi të AZHT-së. Pa do të bërtisin të gjithë. Dhe mezi të çonte sot AZHT-ja lejen e ndërtimit, Mas 8 muajsh që njerëzit rrinë nëpër qenefe, mjekohen nëpër qenefe, kjo është reforma juaj. Cila reformë? Që Peço Jabanxhiu, deputeti i Lushnjës, të vetmen gjë që ka bërë në atë spital, ka inauguruar një pajisje të falur nga Raiffeisen Bank. Kjo është reforma në shëndetësi? Po reforma në arsim, kështu bën Europa, 5 klasë me klasë, siç i kemi ne? Hajdeni njëherë në shkollat e fshatrave tona, që nga klasa e parë deri në klasën e pestë i ke me një klasë. Pse kështu është Europa? Me ato fakultete që mbyllen, që na të japim lekë, 400.000 lekë, ama shko te ky fakulteti? Kështu është Europa? I jepni ju 40, na ndani bursën për gjysëm. Do merrni nga 80.000 lekë, do merrni nga 40.000 lekë të vjetra. 4 javë që do vijë ai në Lushnjë Tiranë, do nuk dalin vetëm për biletë autobusi ato. Edhe ju thoni do hyjmë në Europë ne. Po bëjmë këtë nëse do hyjmë. Po ja të themi gjë tjetër, dini ju që te ky ligji ju keni bërë dy kamerë me një derë. Propozoni ju shkencëtarët e mëdhenj të politikave të përjashtme që të ketë dy ambasadorë me një seli, një dhe një ad hoc, se nuk del ai që është aty. Jo, edhe një tjetër, ad hoc. Sepse kur të vej babua, e zgjedh babua ambasadorin e merr me vete, jo ai që është atje. Ç'është ai atje, s'merr vesh fare. Se ka futur i kungull atje dhe tani se kështu është. Ka pas një përqindje kur shtyjnë tek jashtë sistemit. Jo, e hoqëm sistemin. Do t'i fusim ne në trajnim ata që kanë 30 vjet ambasador. Do t'i kush i trajnoj? Kush nga ju? Qysh? Kush është ai profesor, doktor shkencësh nga ju që do trajnoka 20 vjeçar? Aaaa, ashtu po. Pra, po thoni, s'ka asnjë lloj problemi, e keni të zgjidhur apo dhe të shkruaj kështu, nuk qe me testën e PS-s, nuk ke punu patronazhist zgjedhjet e fundit, apo ca palë zgjedhje, nuk e vjedhur, nuk vetë ambasador, dhe të gjithë ata tjerë të mbarojnë ato ku e kanë, afatin, të vitë gjeni punë kamarier atje ku janë, po të paktën jepen mundësinë, me që janë jashtë shtetit ata, të punojnë kamarier, karrocier. Si mërë do t'iki gjithë shërbimi jashtë, dhe tani ja pasimi fut kotne, po ju ja pasimi fut kot në 10 vite, se ligji ju prej që 2015-ën. Ky në pas keni fëlliqnë atje 10 vjet me radhë, që nga 2015-a. Na pas keni nxjerr bojën. Qa pritet ju kaq shumë? Do ta mbyll me një amendament, nuk e di zoti Ulsi nëse do ma prokuroj, duke u marrë dhe duke përfaqësuar sjelljen dhe zakonet sipas standardeve europiane dhe duke marrë shkas nga zhvillimet e fundit linguistike, propozoj që nga hyrja në fuqi e këtij ligji, nëse doni të shani njëri nga nëna, mund t'i thoni ratione materae. Dhe kështu do duheni me etikë europiane. Faleminderit. Po. Zoti Manja, fjalën për replikë. Po i replik këtu në sallën e parlamentit, se replika bëj çdo ditë unë me Samirin, po sot më përforcua ideja tamam se e paska pas me gjithmend në Komision Ligjeve kur përmendi Akademinë e Barinjve. Ky e thot me shaka, po unë po i them zonë radhën për te Akademia e Barinjve se realisht ka nevojë për trajnim. Kur do të krijohet kjo akademi? Ky e thot kështu për shaka, por e shoh që ka nevojë. Se ka një ironi në fakt në këtë që therse në këto që thot. Unë nuk e di a e ngjojnë shqiptarët a s'e ngjojnë, po ky përpiqet ta pikturoj Shqipërinë me zezë edhe ta çojë në fund të botës, qytetarët shqiptarë shkojnë përpara, edhe vinë këtej nga ne. Nuk e di pse nuk e ngjojnë këto, po sa më shumë këta i hedhin bojë zezë, jam i bindur që ne do të shkojmë vetëm përpara. Por mos hiq dorë nga Akademia e Barimëve, Sajmir. Ma beso këtë gjë. Ma beso edhe uroj që të mos ndërpriten valët për te Rogozhinës, se po na mbeti Sajmiri pa valë pastaj në telefon, vaj halli se çfarë pikture do sjellë të njëjtën tjetër këtu. Zoti Korreshi, nuk ka replik mbi replik, lutem. Faleminderit, e nderuar. Ore, unë jam dakord me propozimin e Ulsiut që të bëjmë dhe bari, po delet ku janë, se këta ka shfarros dhe delet, i ka rrujt dhe delet. Delet ku janë, Ulsi, se na duhen për Bajram. Faleminderit. Zonja Muzhaqi, keni fjalën. Të përgatitet zonja Zhupa.